Politika ishte përgatitur për një javë plot emocione. Nisja e kampionatit evropian të futbollit dhe ndeshjet e kombëtarëve shqiptare u bën prioriteti i parë i deputetëve, të cilët ndryshuan edhe agjendën e parlamentit, vetëm që në dy javë në vijim të jenë të lirë nga angazhimet brenda vendit. Por emocionet e para nuk i dha kombëtarja futbollit, por drejtësia, e cila herë me vendime e herë me hetime trazoi ujrat e politikës të dyja kaheve. E marta ishte dita shumë pritur e demokratëve, të cilët ndanë një herë përgjithmonë se kujt i takon Partia Demokratike. Trupës gjykuese ju deshë më pak se 2 orë për të dhënë një vendim që pritet prej gati 3 vitesh, por si në çdo proces gjyqësor, dikush lumturohet e dikush hidhërohet. Sali Berisha qelloi të ishte ai që u lumturua më shumë. Zëri i tyre, megjithëse në oazin e padrejtësisë u gjetën disa u gjetën gjyqtar me integritet që i dhanë zë të vërtetës e cila po zvarritej prej 3 vitesh. E vërteta që demokratët janë ata që vendosin me vullnetin e tyre çdo gjë që ka të bëjë me Partinë Demokratike. Një opozit e përçar ka marrë fund. Një opozit e zvarritur ka marrë fund. Sot Shqipëria ka një parti demokratike të vërtet. Sot Shqipëria ka një opozit të bashkuar, një opozit të vërtet që do t'i jap. Ndërsa një gjykatë burgosi brenda 4 mureve të shtëpisë, një tjetër i dërgoi çelësat e partisë. Kësisoj, pas vendimit të apelit, ai nuk do të quhet më lider i rithemelimit, por kryetari i Partisë Demokratike, pasi turi i tij foltoreve që nisi në shtator të 2021-shit dhe kulmoi në 11 dhjetor të po atij viti, u legjitimua dhe ai tashmë është organ drejtues i partisë më të madhe opozitare. Në rrjetet sociale, ata që për 3 vite kishin kapërdir refuzimin institucional dhe politik si përfaqësues të PD-s, nisën të publikonin ballart se tashmë është Berisha kryetari tyre dhe se ai është edhe pronari me letra i Partisë Demokratike. Por çfarë do të thotë për politikën shqiptare një vendim i tillë? Vendimi i gjykatës sot është më shumë jo një vendim juridik, është një vendim më shumë real politik për të zyrtarizuar atë që tashmë është fakt i njohur publik. Problemi i madh është se si është të mundur që politikanë me përvojë, njerëz të cilët kanë drejtuar Shqipërinë dhe kanë pasur poste të larta në nivelet ekzekutive, e mbajtën 2 vjet debatin e tyre politik në mungesë një dialogu, për fat të keq, me mjete juridike atë të cilët do të duhet ishte zgjidhur politikisht prej shumë kohësh, e zgjidhi drejtësia, duke i dhënë përgjigje një enigme e cila, po përdor një të fjallë që kam thënë dhe njërë tjetër në studion tuaj, një enigme e cila dije nga të gjithë. U është shumica e demokratëve dhe cila ishte zgjedhja e tyre. Si është mundur që politikanë nuk kuptuan që partitë e bashkimit vullnetare mos marrveshje zgjidhen brenda tyre, brenda strukturave, me votë, me mendim pro dhe kundër, me lejin fraksioni, me mekanizma të tjerë përfaqësimit demokracisë dhe nuk zgjidhen me procedura. Është i vetëm një rast në Europë ku një parti, një nga partitë e mëdha politike e zgjidh mos marrveshje me gjykatë, ndërkohë që provuan, nëse ju kujtohet, në janarin e famshëm provuan format e forcës, e muskujve, mjeteve të dhunës e tjerë e tjerë, dhe të shkopat e bezbollit pala tjetër, por nuk funksionoi dhe si është e mundur që këta politikanë nuk mësuan nga ABC-ja e politikës. Prandaj po ju them edhe një herë, më lejoni të kem pak distancë, të mos e marrim shumë seriozisht këtë gjë për të mos rrezikuar ndonjë gjë më të madhe. Pra kjo quhet si një betejë fitore mbi diktaturën. Ndërkohë, kjo është një fitore e realizuar me mjetet që ka sistemi. Në momentin që sot një vit para zgjedhjeve, opozita tashmë ka një adresë zyrtare dhe pala tjetër partia e ngelur, demokratike, me siguri të kërkoj një alternativë për vetën vetë për mbijetuar, zgjidh problemin i grupit njerëzish aty, por nuk sjell as do të bëj as Shqipërisë as demokracisë në Shqipëri. Analiza politike është sa e thjeshtë, aq edhe paradoksale, që nga e marta, Shqipëria renditet kravendeve, që ka të arrestuar liderin opozitës,
jo sepse Berishës ju vendos masa shtrënguese ditën e 11 të muaj qershor, por sepse atë ditë, a ju legjitimua si kryetari PD-s, dhe të gjitha zhvillimet të ndodhura që nga djetori 2021 e deri më 11 qershor, mund të përkthehen në një kosto të rëndë për elektoratin demokrat. Vetë Sali Berisha priti disa orë për para se sa të jepte edhe më zë urimin për fitoren juridike sa i takon drejtimit të PD-s, i cili koshien për kostot e partisë në këtë procesës varitur gjyqësor, shtriu direkt e dorën për bashkëpunim, ndërsa ta që humbëm vullën me gjykat, basha me të tjetë, nisëm dezertimin, duke u radhitur krah Berishës. Sot nuk ka fituar Sali Berisha, por ka fituar demokracia. Sot ka fituar çdo shqiptar. I vetmi i humbur sot është Edvin Kristaq Rama. Bashkim, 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 demokrat e demokrat. Sot nuk ka më parti me vul, parti pa vul. Sot nuk ka më parti demokratike e vërtet, parti demokratike e pa vërtet. Sot ka vetëm një parti demokratike e bashkur rreth flamurit të saj. Nëse betejë për drejtimin e partisë ishte e suksesshme për Berishën, lideri demokratëve duhet të bëjë kalkulime edhe me dy çështje të tjera. E para është mandati i deputetit, ku tiktaku i afatit kushtetues duket se po shkon drejt ezaurimit, por për mbështetjen e tij më besnike, vajza Gita Maltezi, djegja e mandatit të Sali Berishës nuk mund të ndodhë, duke bërë leximin e saj të kushtetutës. Për heqjen e rrogës jemi duke kërkuar informacion, dhe kur kem diçka më tepër do të përgjigjem. Nuk ka të bëjë fare me mandatin, mandati në bazë të kushtetutës kërkon, do më thënë, humbja mandatit për mungesë 6 mujore është në rasin kër mungesa është e parësyetuar, kër deputeti ka shprehur neglizhencë, kër nuk ka dashur të shkojë në parlamentet tjerë. Ne kemi bërë të gjithë hapat ligjorë për ta ushtruar këtë të drejtë, kemi bërë kërkesë në SPAK, kemi bërë apelim në gjykat, kemi shkuar në gjykat apelit për këtë çështje, kemi shkuar më lart, kemi çuar rekurs, pra kemi ndjekur të gjithë hapat e gjyqësorit në mënyrë që ai të paraqitet në parlament. Kështu që nuk ka shans që të zbatohet ai afati prezumuar 6 mujor, që është vetëm në rastin kur deputeti nuk ka dëshirë të shkojë në parlament. Por a ka kuvendi të njëjtin lexim si vajza e Sali Berishës, apo thënë më thjesht, a i konsideron kuvendi mungesat e Berishës me arsye apo jo? Kjo është një pyetje që nuk mund të marrë përgjigje as nga vetë kuvendi i Shqipërisë. A dy CNN, në disa korespondenca me shkresa zyrtare me kuvendin e Shqipërisë, ka kërkuar të di nëse mungesat e liderit të demokratëve janë me arsye apo jo? Përgjigje të cilës do të hithet dritë edhe mbi fatin e mandatit të deputetit, për kuvendi në të gjitha rastet ka dhënë një përgjigje pa përgjigje, duke konsideruar këtë kërkesë për informacion si interpretim dhe jo dhënje informacioni. Kuvendi ju ka informuar se nëse do të plotësohen kushtet e përcaktuara në nenin 71 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë për mbarimin e mandatit të deputetit, do të shprehet publikisht. Pyetjet që ju na keni drejtuar janë çështje interpretimi. Kur të kemi interpretimin dhe konkluzionet nga shërbime përkatëse, do të bëhen publike. Absurditeti i kësaj përgjigje lidhet me faktin se ndaj Sali Berishës, kuvendi ka ndërmarrë disa veprime administrative, si ndërprerje e pagës, dhe benefiteve që rrjedhin nga statusi deputetit. Nëse për të dytën kuvendi është shprehur duke nënvizuar se Berisha nuk ka pse të marrë rimbursim karburanti apo telefoni, sa kohë është në arrest shtëpie, për të dytën, heqin e rrogës, në një farë forme duket se bën për të thënë se mungesat e tij janë pa arsye. Pikërisht kjo çështje ishte kryefjalë e debatit në seancën plenare të javës që lan pas. Pa nisur mirëpunimet, deputetët e Partisë Demokratike kishin shtypur butonin që jep sinjal drejtuesit të seancës se kërkojnë fjalën për procedurë, dhe procedura ishte një: Sali Berisha duhet të jetë pjesë e grupit parlamentar të PD-s, pasi artifica ligjore
tashmë kishte rënë. Kërkoj menjëherë të rivendosit spaku këtë drejtë madhe. Sali Berisha është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Të tjerët element pasaj që lidhen e burgosin ti politike, janë element që në jemi bindur, do të marrë rrugë të zgjidhen përsëri nga rezistenca popullore, nga përballja popullore me regjimin. Grupet parlamentare nuk i përcakton kuvendin e Shqipërisë, por ato përcaktohen sipas listave partiake. Janë partitë ato që i përcaktojnë. Kështu që ky është një problem i juaj se si do ta vijoni më tej, ky nuk është shqetësimi i kuvendit. Prej më shumë se 2 muajsh, Lindita Nikolla ka refuzuar kërkesat e Gazmend Bardhit për ta bërë Berishën pjesë të grupit, dhe argumenti i kryeparlamentares ka qenë se një deputet i përjashtuar me vendim partie nuk mund të bëhet pjesë e një grupi parlamentar pa një vendim po të tillë. Por nga 11 qershori, Berisha është drejtuesi i atij subjekti politik, gjë të cilën socialistët bën sikur nuk e dinin. Nuk guxoni as emrin ta lexoni kur është kërkuar interpelancë që të prezantohet nga zoti Sali Berisha. E keni aty, ka firmosur i pari, lexoni 6 emra. Zonja Vokshi, unë ja dash fjalën për të shprehur qëndrimin e emër të deputetëve kërkues, kur s'ua ka dhënë gjykata të drejtën, zotrisë të fjalë. Ju ku e gjeni të drejtën? Dakord? Kjo është përgjigja dhe mos u mundo të nxjerrësh dhe më shumë, sepse dihet botërisht që zoti Berisha i është ndaluar pjesëmarrja në parlament. Dakord? Kjo situatë çoi në tensionim të punimeve të kuvendit. Dhe u desh gati një orë që situata të kthehej në normalitet. Normaliteti i cili dëshmoi fare mirë se vëmendja e parlamentarëve nuk kishte seanca plenare, por bërja gati e valizheve për të udhëtuar drejt Gjermanisë e për të ndjekur ndeshjet e kombëtares shqiptare të futbollit në mënyrë që të ndjejnë emocionin në këto ditë të nxehta qershori. Përpara emocioneve të kombëtares, politika ndjehu ato të spak. Prokuroria posaçme antikorrupsion, qoftë me veprime publike apo me ato hetimore, duke si ka futur rrethet e vapës disa politikanëve, qofshin në opozitë e qofshin në majorancë. Mirë se keni ardhur në festën e familjes sonë të madhe. Mirë se keni ardhur në 33 vjetorin e Partisë Socialiste. Majoranca në pamjet të parë duket se hallet me drejtsinë. Nuk i ka më në plan të parë, pasi prej disa javësh, asnjë zyrtar i saj nuk po kalon në pragun e prokurorisë antikorrupsion. Por ata që e kishin kaluar më parë, duket se nuk kanë më marrëdhënie të mira me liderin e socialistëve. ...33 vjetori i themelimit të Partisë Socialiste, nga një ditë festive, u kthye në një aktivitet mesazhe të koduara, se kush vijon të jetë i preferuar i Tiranës e kush jo. Krahas atyre që njihen si xhaketat e vjetra në PS, të cilët vijojnë të kenë marrëdhënie të mira me Ramën, janë edhe ata që në të shkuarën kanë qenë afër tij. Diçka e tillë duket se po ndodh me Rion Veliajin. Kryebashkiaku i Tiranës ishte në rolin e figurantit në këtë aktivitet, asnjë fjalë e asnjë person të rëndësishëm që t'i qëndronte në krah. Ata të cilët i ka bashkëpunëtor, si Fatmir Xhafaj, bën fotografi për t'i publikuar në rrjetet sociale, ndërsa asnjë foto e Veliajit nuk ishte në albumin e Edi Ramës të publikuar në Facebook. Kuvend kishin zënë zyrtarët e të gjitha niveleve të PS-s, por jo drejtuesi politik i qarkut të Tiranës, njëherë është kryetari bashkisë më të rëndësishme në vend. Rof Partia Socialiste. Dhe për të dhënë rëndësinë këtij aktiviteti, Rama tha vetëm 2 fjalë, të cilat ishin një mesazh i qartë, se partia është mbi individin dhe individi nuk mund të bëjë partinë pjesë të halleve të tij. Hallet e Veliajit në Spak janë ato për inceneratorin e Tiranës, për të cilat prokuroria e posaçme ka thënë se është në fazën intensive të hetimit.
dhe një ndër paditësit e tij është Monika Kryemadhi. Deputetja e Partisë së Liris u thirr nga SPAK për të dhënë sqarime lidhur me një paditë të bërë ndaj saj, mes të cilave ngrihen edhe dyshime për disa shpenzime të padeklaruara për operacione plastike. Po ja them asnjëherë, nuk kam bërë ndërhyrje estetike. Meqense e keni me dëshirë të madhe, çdo grua që mirëmbahet dhe që kërkon të jetë korrekte me pamjen e saj dhe me imazhin e saj nuk është ndërhyrje estetike. Ndërhyrje estetike do thotë të ndryshosh shumë gjëra. Pastaj nga ana tjetër, gjithë gjërat e tjera janë të faktuara, po tani më falni që janë kamerat shumë larg, nuk kam asnjë prerje, edhe ju këtu besoj se shikoni që nuk kam ndonjë prerje estetike. Botox, patjetër që botox kam bërë si gjithë gratë dhe si gjithë burrat. Pas 5 orëve të gjata përpara prokurorëve të SPAK, Kryemadhi doli me një mendim pozitiv ndaj institucionit. Isha në prokurori për të përgjigjur rreth padisë rrem që ka bërë Erion Veliaj me suflerët e vetë, me shërbëtorët e ti. Ju përgjigja të gjitha pyetjeve dhe në bastë të gjithë të dhënave të mia dhe të atyre që kam bledhur edhe prokuroria e posaçme, ballafaquam gjithë gjërat të cilat kanë të bëjnë për akuzat që ata kanë ngritur. Në këndë vështrimin tjetër, ajo që duat të teksoj, besoj që e rezauruam, po themi, aspektin e pyetjeve dhe të përgjigjeve, e lexova me vëmendje, e firmosa me vetëdije të plot, duke marrë përgjegjësitë mia si qytetare, si politikane, si deputete, si bashkëshorte, si nën, si vajzë, gjitha të shumë. Por ky qëndrim i saj dukshëm është i ndryshëm nga Ilir Meta. Bashkëshorti prej muajsh akuzon prokurorinë speciale si të kapur politikisht nga ana e majorancës socialiste. Qëndroi çdo deklaratë time të lidhur me reformën në drejtësi, me sistemin e drejtësisë dhe me çdo gjë. Dhe vazhdoj të qëndroj dhe nuk e sfidoj. As sistemin e drejtësisë, nuk e sfidoj as sistemin ku ne jetojmë dhe punojmë, pavarësisht me problematikat që kemi. Ajo që dua të theksoj, po të isha se do sfidoja, nuk do të isha nga deputetet e pakta, mund të them që ka dorëzuar në zyrat e SPAK-ut 6 padi në lidhje me inceneratorin, evazionin fiskal në lidhje me kompanitë e inceneratorit, apo dhe të ndërtimit paleje të 15 hektarëve të inerteve. Qyqasi duke se ndan çiftin Meta Kryemadhi. Vazhdoj të qëndroj që lufta ime është betej politike, nuk është betej as me prokurorët, prokurorët do bëjmë punën e tyre, ata janë një palë në njërën anë, unë jam një e paditur nga Erion Veliaj dhe kompanitë e inceneratorve që jam në anën tjetër, dhe kjo është një gjë që në të dyja rastet, për mua beteja është me opinionin publik. Ndahemi e pare, apo takojni me Ilir Metën për sulmet ndaj SPAK? Ndahemi. Faleminderit. 5 orët brenda godinës nuk e kishin lodhur Kryemadhin, e cila pas pyetjeve të prokurorëve mori gazetarët në një nga baret pranë SPAK për t'ju përgjigjur off record pyetjeve të tyre. Një ditë më pas, po të njëjtën portë kaloi dhe Ilir Meta, mes akuzave të rënda ndaj drejtuesit të institucionit. I kaloi pragun duke i quajtur Altin Dumanin si të kapur politikisht. Ai çu Altin Dumanin. Dum Dumani është ai që zbëzon për më njëherë emrin e Tiranës. As për çështjen e Sali Berishës, që këtë unë po shkoj te Dum Dumani. Pas 3 orëve, hovi Ilir Metës kishte rënë. Ai doli nga dera jo në top formën e mëngjesit, por akuzën ndaj SPAK-i vijoi. Unë jam pyetur 3 orë, kotë më kotë, për gjëra që nuk kanë asnjë lidhje me mua, që kanë të bëjnë me veprimet e tjerëve. Të miqve, shokëve dhe bashkëpunëtorëve të SPAK-ut. Faleminderit. Unë jam pyetur në cilësinë e kundërshtarit të këtij narkoshteti dhe këtij narkoregjimi që e mban në këmbë Dum Dumani, i cili në vend të jetoj me Gonigalin, të cilin e ka takuar ai dhe prokuror të tjerë, e në vend të ndaloj Edi Ramën, në vend të ndaloj inceneratorin, në vend të ndaloj aferën e portit Durrësit, në vend të ndaloj gjithë ato PPP, të cilat janë rrjedhja më e madhe financiare e këtij vendi,
merret me prallat e laraskave të tij. Presidenti i Partisë së Lirisë, për bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, duhet të jetë më i përmbajtur. Sapo ai nisi akuzën ndaj Dumanit, një prej personave që shoqëron më së shumti këtë kohë, Petrit Sulej, e tërhoqi nga krau, duke i thënë shprehimisht: "Shefi i ja se jemi vonë. Kam si përmarjen, kam tryezën, kam tryezën. Këtë do dumdumani. Të mos meremi dumdumani këtë do. Këtë detyrë i ka caktuar Edi Rama dumdumanit. Këtë detyrë i ka caktuar. Ne do shkojmë atje të si përmarjen." Ky akt në pamje të parë duket si diçka normale. Pasi pak metra më tutje, në qendër të Tiranës, Partia e Lirisë po zhvillonte një aktivitet politik. Por nëse analizon karrierën e gjatë Ilir Metës, marrëdhëniet e tij me bashkëpunëtorët, të paktën publikisht, nuk kanë qenë asnjëherë aq të ngushta, sa dikush ta ketë tërhequr nga krahu për t'i dhënë mesazhin të mos flas. Si i transformuar emocionalisht, kreu i Partisë së Lirisë u shfaq në tryezën e organizuar për punësimin. Pas një fjalimi me tone tepër të qeta rreth programit të PL-s, Meta mbylli aktivitetin që po transmetoi live në faqen e tij në Facebook. Me shumë simpatizantëve që japin mbështetjen virtualisht, ati kishte komentuar një zonjë, e cila prezentohej si bashkëshorte e ish-majorit Sokol Feka, që ka humbur jetën pas një aksidenti ajror në Malaga të Spanjës, duke transportuar një tonë me kanabis. Ajo i kërkonte Metës të hapte mesazhet, pasi kishte shkruar në privat, elementi i cili duket se tërhoqi vëmendjen. Pasi me mbyllën e fjalës, nisi me njëherë të kontrollonte telefonin dhe përmbajtjen e mesazhit, e di vetëm presidenti i Partisë së Lirisë. Aktivitetet publike të Ilir Metës vijuan gjatë të njëjtën, mes të cilave edhe një konferencë për shtypën gazetarët, ku interesi mediatik ndaj tij u rrit ndjeshëm për të mësuar më shumë mbi deklaratat në SPAK. Përballë pyetjes nëse kishte dieni për një transaksion financiar prej 20.000 eurosh nga ana e kryemadhit, Meta duke se gjeti një arsye për të vijuar akuzën e bashkëshortes. Po themi kot, në datën kaq 2008, zonja Kryemadhi ka të requr 20.000 euro këtu për këto. Dini gjeja ka diskutuar me ju, do në mbaj më tuna, kam dremonikën në vitin 2008, se që ka të requr si ka të requr. Ajo ka bërë tre do veprime, sepse kam patur pronat e tyre, kam patur palatin e tyre, ka patur pjesën e mamasaj, ka bërë pagesa për fëmijët, ka bërë pagesa punëtesaj, unë s'kam dorir kur në këto çështje dhe kurs jam marrë me çështje as pronash edhe as financash, edhe me deklarimin e pasurisë që është bërë çdo vit, un kam firmosur në mirëbesim pasi ajo kishte një noter avokate që i ndiqte këtë çështje kaq. U bëra të qartë që un as çështje pronash, as çështje financiare nuk kam patur asnjë përgjegjësi. Të gjitha përgjegjësitë në mirëbesim i ka patur Monika dhe ata e kanë patur mysafirë edhe dje. Dhe më ta kënë sajrë të duon edhe të pjusin. Unë jam marë dhe merem me politikë. Por qëndrimin dhe Kryemadhit i vijoj edhe në mbrëmje, ku gjatë një takimi me strukturat e partisë, duket se lëshoj gojen. Oshë për betë mafja, oshë për betë kombi! I keni në mblepsuar disa pare mrimet mija, kompar! Dhe jeni këtu. Dhe në të sallë, nëse dikush ka vlerësim për SPAK-un, mbas gjithë tyre fakteve, të provon edhe fjallën bazel. SPAK-u është institucion kriminal, kundër kushtetutës, kundër pluralizmit politikë. Në rëndë që ndalojë e Diramën, në rëndë që ndalojë e Obelin, mbanë presionin shantash u dhejësit opozitos, që mbrojnë sovranitetin e Shqipërisë. Por çfarë mund të detyroj një person të akuzoj nënën e fëmijëve të ti, me sa duket, përgjigja e SPAK, ku sa herë emri ti lidhet me prokurinë e posaçme, a i nisë valen akuzave publike, në një kohë që akuzat penale, i shqyrto speciali antikorupcion. Thank you.